është qenje që Allahu i lartësuar e ka pajisur me arsye, mendje, dhe si e këtil, a i mund të zgjedh mes rrugës së drejtë dhe rrugës së shtrembër. Për atë arsye, njerëzit sot në botë ka atil që ndjekin rrugën e drejtë, por ka dhe të atil që shpesh herë lajthitin nga rruga e vërtetë. Allahu i lartësuar e ka krijuar njerin të jetë i këtil, por me që njeriu mund të gaboj, të ketë lajthitje, lëshime, veprat e liga, Allahu i lartësuar nga mirësitë e tij është që gjithmonë e ka lënë të hapur derën e pendimit, që njeriu të kthehet, të vetëdijsohet, të funksionoj arsyeja që ai të kthehet në rrugën e drejtë. Dhe prej mirësisë Allahut në këtë është që njeriu Allahu kur ja mundson të pendohet, ai gëzohet shumë për të. Nuk është sikur se njerëzit që edhe nëse ta falin ndoshta gabimin, ata gjithnjë e mbajnë në mend, ndërsa Allahu i lartësuar gëzohet që njeriu pendohet, gëzohet që njeriu kthehet në rrugë të drejtë dhe ja fal gjitha gabimet, madje edhe ja mbulon ato, sidomos nëse i ka bërë në fshehtësi, nuk ja zbulon ato asnjëherë. Dhe edhe më mirë se kaq, kur njeriu pendohet sinqerisht, ato vepra të gabuara, të shëmtuara, të liga, Allahu ja zavendëson me vepra të mira. Në këtë rast do ta përmendi vetëm një ngjarje që ka ndodhur kohë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi një beduin i shtyrë në moshë dhe tha: "O dërguar i Allahut, a më fal Allahu gjitha mëkatet?" Pejgamberi alaihi salatu wasallam tha: "Po, nëse pranon Islamin." Tha: "Po, edhe nëse kam bërë krime dhe mëkatet dhe vepra shumë të liga." Tha: "Po, edhe nëse ke bërë mëkatet e liga dhe krime, Allahu i fal." Dhe ai gëzua shumë. Pejgamberi alaihi salam për t'ia shtuar gëzimin edhe më shumë, tha: "Madje përveç që i fal Allahu i zavendëson ato edhe me vepra të mira." Dhe njeriu ngrit duke thënë: "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Çfarë kënaqësie. Padyshim që Allahu i lartësuar është i gjithë më shirëshëm dhe falë të gjithë njerëzët që i kthejnë në rrugës e drejtë. Andaj gjithmonë njeri ju edhe nëse bënë vepra të liga, duhet gjithmonë ta ketë në vedijen e ti se një ditë duhet pendohet, sepse largimin nga pendimi është shumë vepër me e ligë se sa vetë ndoshta gabimi edhe mëkati që bënë. Sepse njerëzve të cilët sidomos kanë bënë ndoshta vepra të liga, kanë qenë të devijuar nga rruga e drejtë, sa dhe që dëshirojnë të pendohen, vinë cytjet e shejtanit duke e rikujtuar atë me veprat e liga dhe duke e thënë se qëfar kërkon ti të pendohesh kur ke bërë këtë e këtë vepër. Dhe me këtë, shejtani mallkuar mundohet që njerin të mbajnë në rrugë të devijuar. E dim se ai është armiki përbetuar i njeriut. Kështu që, asnjëherë njerëzit nuk duhet të bën pesimist të dëshpëron nga mëshira Allah. Allahu i lartësuar në Kur'an thotë: "Kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Thuaj robërve të mi të cilët janë stërmbushur në mëkate, mos e humni shpresën nga mëshira e Allahut.